Pastrimi i kanaleve kryesorë në qytet është në fokus të punës së ndërmarrjes së ujësjellës kanalizime në Vlorë, sa I përket masave të marra për të përballuar sezonin e rreshit dhe për të parandaluar përmbytjen. Kështu ka bërë me dije kreu I këtij institucioni Shkëlqim Leskaj, ndërsa foli për ndërhyrjet e kryera nga ky institucion. Aktualisht vëmendja është përqendruar te pastrimi I kanaleve kryesorë. Është realizuar pastrimi I kanalit të Naunkës në lagjen 24 maj, duke filluar nga bloku I banimit pranë shkollës Marigo Posio. E duke vijuar gjatë ditë gjatësisë së tij. Puna u bë gjatë disa kësaj gjatësie janë arritur pastrimin deri në thellësi. U bën ura lice për banorët e zonës. Aktualisht ka nisur puna edhe për pastrimin e kanalit të Siavit në lagjen 10 Korriku. U realizua pastrimi I kanalit plazhin e vjetër ndërsa u shtrua linjë fi 400 në stacionin e pompimit të ish parku I tregtis deri në daljen det. Ky investim do të jap efekt pozitiv në kohën me rreshje shiu për zonën e Skelës pranë Universitetit Ismail Qemali. Leska gjithashtu foli dhe për punën e kryer në rrjetin e kanalizimeve në disa zona në qytet, të cilat paraqiten më problematike për sa I përket përmbytjeve, siç është zonat e Universitetit, te Albano dhe Romina, por edhe punën e kryer për gjatë lungomare. Po ashtu është realizuar pastrimi I kanalit 2 mish, që lidh rrugën transbalkanike dhe kalon pranë ish fabrikës së makaronave. Në lagjen 24 maj. Janë pastruar kanalet e ujrave të bardha gjatë lugumarjes në lagjen 11 janari dhe të bishti kadrëmi. Kemi kryer pastrimin dhe tamponin të Albano Romina, një zonë që ka qenë problematike sa I përket përmbytjeve në kohën me rreshje intensive të shiut. Është mundësuar një remont total në stacionin e kanalizime të ujrave të zeza në lagjen 24 maj. Është një nga stacionet e kanalizime më të rëndësishme të qytetit, pasi në kohën me rreshje shiut, kapaciteti tërheqjes I ujrave është 1000 litra në sekond. Stacioni aktualisht është në shërbim të plot. Një tjetër problematik mbetet ajo e ndërtimeve mbi kanale, të cilat nuk lejojnë funksionimin normal të tyre dhe pengojnë pastrimin, duke penalizuar kështu qytetin në raste shirash. Për këtë, tha ai, jemi duke evidentuar dhe shembur ndërtimet pa leje mbi këto kanale. Problem mbetet ndërtimet pa leje. Gjatë punës për pastrimin e kanalit të Naunkës dhe kanalit Në plazhin e vjetër janë evidentuar ndërtime që ishin të vendosura mbi këto kanale dhe që janë bërë pengesë për punën tonë gjatë pastrimit. Në bashkëpunim me Inspektoratin Ndërtimor Urbanistik, jemi duke evidentuar këto ndërtime, kemi realizuar dhe shembin e disa mureve rrethues në lagjen 24 maj dhe në lagjen 1 maj. Pastrimi I rrjetit të ujësjellës kanalizimeve në qytet, si dhe pastrimi I kanaleve kryesor dhe shembja ndërtimeve mbi to, janë disa nga masat e marra nga ujësjellës kanalizime në Vlorë në kuadër të stinës të rreshjeve, si masa për të parandaluar përmbytjet.